Tjetër, jam tip shumë xheloze. Duhet që burri jem me pas një punë normale edhe mos me kanë ftyrë publike hiq. I pas ke gjithë do për një me pike. Po si konga. Po, kam qef. Mos me pas diçka të botës, do me thonë, muzikës. Nuk i dihet kurrë jetës, mas pari. Amo botën e muzikës nuk e kisha dasht një burrë. Pse që janë këta të muzikës? Nuk janë kurgjë, amo të dytë në botën e muzikës, bjen mos me ardhë asnjoni në shpi kurrë. Logjiki, a, okej, logjikisht i bjen që merreni vesh ma mirë, ne njohim shumë nga bota e muzikës që kalojnë shumë mirë, po ti po, diçka. Qashtu, po si xheloze që je shembull nuk të pëlqen A që isha? Si xheloze që jam, nuk është që ndoshta më kish pëlqy me dalë që të në skene me po krejt. Burrin tanda. E ty që të shohin? Po, tash, ai mund të zgjedh, apo më do mu si këngëtare, apo do në dikën tjetër. Ama kjo nuk është fair, nuk është e barabartë. Ti m'ja ndalu e vetë me bo. Unë veç nuk e zgjedh dhe dikën të tillë. Që në ndoshta nesër e marrë një diçka që ka të bëjë me politikë ose diçka tjetër, po kështu kategorikisht jam për mos me gjetë një të muzikës hiç. Okej, mos e gjej. A mund të bësh, a mund të bëhesh ti një me këngëtare këtu në Kosovë, si mendon pa pas pare, veç me talent? Qëre, në këngëtare ti mundesh me shku dikun me një lokal ku në shembull knoj, edhe muj me qitë dikën që ka talent për muzikë, me knu. Po ajo nuk mundet me shku përpara në rast që nuk i ka, do me thonë, financat për mi mbulu shembull shpenzimet që i shkojnë rreth një kongë që don me e postu. Se ajo mundet mu bo sa do viral, ose sa do, po ka njerë vynë financat për me t'i mbulu. Amo nuk jam pro, edhe me një sen që kom dëgju shumë koleget mija, ish kolege se tash ato e kanë lënë do muziken, po një specifikisht e kom një ku ka thonë me një intervist, unë e kom lënë muzikën se nuk u kërku veç muzika. Na krejt e dim se është muzika e shtirë, nuk u kërku do më thonë veç pagesa për muzikë, ose kanë kërku diçka tjetër ma shumë. Na e dim që ka gjithçka, jo veç në profesionin e muzikës, po në çfarë do profesioni ki lloj-lloj njerëz. Okej. Edhe mendoj që duhesh veç me gjetë fiks ato personin adekuat me punu. Se nuk është që nuk jom hasë edhe në diçka të tillë. Në çka ke hasë ti? Kom hasë në diçka që ndoshta nuk i ka dosht as paret e mia, as kongët e mia, me mi bo as kurgjë ka dosht krejt diçka tjetër. Amo... Ka diçka tjetër, ti ke shku me bo kongë e muzikë? A, po atë qëllimet s'kanë qenë për punë, hiq fare. Ka ndodhë edhe kjo? Po, mu më ka ndodhë, amo nuk jam dorëzu kurrë, se nëse ka ndodhë se dikush, është dikush tjetër që është interesu më dhe ka qelë punë, ka qelë studium Si ke vepru ti? Veç, e kom lonë atë muhabet, edhe i kom kallzu që një marrë për muzikë. Nuk e marrë këto me bu as pazar.